Tani ju thoni se ju gjeni fajin, nuk gjeni fajin, ne japim prova, ne japim fakte. Do doja të merja një koment nga ju për gjitha zhvillimet që po ndodhin në grupimin tjetër, Partinë Demokratike Zyrtare. S'merë me PS-n. Me PS-n merrni Edi Ramën, pyetini çfarë po bën atje, s'merë mund. Jo, me kolegët tuaj në Partinë Demokratike, nuk është me partinë, nuk merrem unë. Unë merrem me opozitën dhe flas për interesat e qytetarëve, interesat e qytetarëve sot janë këto. Në 29 ka zgjedhje sa i takon kryetarit të Partisë Demokratike. Që të rikthejmë ekonominë në shinat e duhura, që mos të marrin qytetarët shqiptar 30.000 lek asistencë sociale dhe qenit marrë 60.000 lek, unë merrem dhe të flas për qytetarët. Nuk flasim për 29 korrik, Partia Demokratike Zyrtare ka zgjedhje. Tash edhe një herë, për këto merreni Edi Ramën se ai po i organizon. Si shikoni këto përplasje brenda grupimit? Nuk edhe një herë, unë nuk merrem me këtë diskutim. Ky është një diskutim për mua, ky është një diskutim i Edi Ramës. Pyesni Edi Ramën, ai di se çfarë bën Luli. Sa ai ja thot çfarë të bëj. Pyesni Ramën, dhe ai do t'ju tregoj fije për fe se çfarë do bëj Luli.